kësaj kauze. Një dit pas protestës organizuar nga opozita përballë Bashkisë së Tiranës, mësohet se policia e kryeqytetit prangosi 3 protestues, të cilët rezultoi se hodhën molotov drejt godinës së bashkisë. Të dhënat flasin se 3 të arrestuarit kanë kryer edhe akte të tjera dhune, ndërsa disa të tjerë kanë hedhur po ashtu disa shishe molotov, një pjesë të cilave u gjetën ende të pashpërthyera përpara godinës së bashkisë, sapo ekspertët e policisë shkuan në vendin e ngjarjes dhe rrethuan me shrit sken krimi hyrjen e bashkisë. Protesta u realizua nga opozita, e cila kërkon dorëheqjen e kryebashkiakut Erjon Veliaj, pas prangosjes nga struktura e posaçme që antikorrupsion të disa drejtuesve dhe ish-drejtuesve të bashkisë së kryeqytetit për skema korruptive, ku SPAK tha se kishin abuzuar me fondet publike, të cilët ja kanë kaluar kompanive të tyre.